Përndirtu majdi bashkat dhe tarves, tafi medresesi Luginës e Preshevës në bashkëmërim e nëzënësit, në shenjë falenderimi për kontributin e dhe nga nga diasporës, do të organizoj një manifestim fetar. Gjëllëzim Hasani, profesor në medrese, thot që është knajtësi për njësi staf që të organizojmë një manifestim të tilë, duke i shprehur falenderim për kontributin e dhe nga i medreses, ku kjo program do të përmbaj lexim Kurani, Ilahi dhe Dramë. Medreseja e Luginës së Preshevës ka shprehë dëshirën dhe vullnetin që të organizojnë një manifestim fetar me rastin e ardhjes së bashkëdhëtarëve tonë nga diaspora, ku një herit janë edhe kontribuesit më të mëdhaj të këtij tempulli të shenjtë, ku si stafi i medreses, po ashtu edhe nxënësit e medreses u janë mirënjohës dhe falenderues, dhe dëshira dhe vullneti ynë dhe i nxënësve ka qenën që në shenjë respekti të përgatisin një program kulturo-artistik fetar. Ky manifestim do të jetë i pajisur dhe i begat me lexim Kur'anit, këndim të ilahive nga kori i nxënësve të medreses, po ashtu do të shfaqet edhe një dramë. Kështu që medreseja ju bën ftesë që në mënyrë sa masovike të merrni një pjesë dhe ju falemderon për pjesëmarrjen tuaj. Stafi medreses fton të gjithë qytetarët dhe bashkëdhëtarët në veçanti që nesër më datë 29 dhjetor në orën 12:30 të marrin pjesë në këtë manifestim, i cili do të mbahet në shtëpinë e kulturës Vuk Karagjiç në Bujanoc.